Një tjetër detyrë që i shtohet autoritetit kombëtar të ushqimit është edhe marrja e mostrave të qumshtit dhe nën produkteve të tij për të parë përqendrimin që kanë nëse shteja në këto ushqime dhe më pas për t'i çuar për verifikim në Institutin e Sigurisë Ushqimore Veterinare. Sipas Ministrisë së Bujqësisë nuk është ndaluar tregtimi i këtyre produkteve me përmbajtjen e nëse shtesë, por të gjithë tregtarët duhet të shënojnë në etiketë përbërjen që kanë ushqimet. Gjithashtu kjo duhet patjetër të reflektohet edhe në çmimin që kanë ushqimet që shiten. Ministria e Bujqësisë njofton se do nisë marrja e masave penalizuese për tregtarët që mashtrojnë konsumatorin.